se në 2984 përsëris 2984. Ora lëmshme numra na bërem. Pra sqaroj një mirë çash ka 294 apo plak tash. 2984 ja sqarojun me që jeni kurioz. Ja numrat e fundit të telefonit të Elon Musk. Po nuk është kjo pyetja që kanë njerëzit. Pyetja që vërtet na lë pa gjumë është kjo, për të kushtuar energjinë elektrike, magneti vjet lart apo poshtë sahatit? Po sa thua tash ti, po kjo. Për të vjedhur thoj energjinë elektrike. Vjedhja është shumë fjalë banale, na shojnë familjar tash, motherfuckers, come on. E kemi me ra kështu. Është shkelje ligji gjithsesi, nuk thuan këto gjëra tash. Ne. Ne. Nuk bën kjo, nuk bën ajo. Diskutimi ju të dy është shumë i mërzitshëm. Jeni shumë brenda kafazit. Do shkoj të diskutoj me një njerëz që nuk ka kufi. Is unlimitless. Enter podcast. Good evening. Tonight in our podcast we have invited Mr. Shall I call you Mr.? Bishaka, sigurisht Mister, Mister Lart Vasili. Lart Vasili është një aktor aq i talentuar sa që nuk e dallon dot as vet kush duke aktruar dhe kur është i vërtet. Lart, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Çeki. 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 Falum, po çeki, ku do të thonë, pse po qan? Çka ka ndodhur? Në qovë se ke parë, është një fotografi që më ka bërë një, në një përvjetor një fotograf amerikan. Duhet a kesh parë, fotografi që akullon, gjitha ndej. E ke fjallën për këtë fotografi në këtu? Kjo të preku, kjo ishte arsyeja pse qave, pse u emocionove, dhe gjo vlaj. Sinqerisht, të vërtetën. E shpike vetë së historinë atere që sikur të ranë, apo të ranë vërtet. Nga sa dyme Dinamo, Derde Margaret, Tulani, Kryzim e Gjiku Qali, për balë kopshë nuk për 5, unë kam qenë në ajer, në pshkelja në tokë, shu isha, bam, bam. Le të kalujem dhe një foto tjetër. Kjo foto, si të bëndë ndijesh? Në ajer, në ajer, shu paf, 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 në gjonglon të. Ma letë është, e morën beshtë ashtë, dhe gjo, si të bëndë ndijesh e foto e kërëministri? Prap filove qash, të lutem, mos qajmë. Nga dojë e qelbe fare me këtë të qarën, dhe qa shumë a betë është? Gjo, si ishte takimi ytë me kryeministrin? E mban mëndë kur u takove për e të parë me ramën, si ju? Ska problem, merë konë tënë. Binde një shi shumë i rëmbyshëm, dhe afrohem, më shë, ndezin cigare dhe unë bëjtë indë një gjë. Vapi, themë. Aje nuk përgjigjet. Unë zhytëm në thelsin e kaltër dhe syve të ti dhe aje fillon të më rëfej për aje. Nejse. Tamam nejse. Okej, nejse. Whatever you say, se kuptu. Dëgjo, tash me këto të qarat në lërat. Aty do me thënë, kur aji filloj të fliste për aji, aty të bëri drejtor. Dashuri të madhe paske për ramë lartë. Dashuri është njërë është pa frim. Do me të shosh atë person dhe ta adhurosh si shënë mëri. Okej. Exagjerove që i këta shi. Do të rajnë këta, jalun ratos të këta që anë këta. Se ka dhe njërës që e ka një natë ramën për shumë, dhe si mund të adhurojnë të gjithë. Po pasaj të mos kenë qudira kur i futin dhe i betonizojnë në përshtylla. Avash, qetëso, qetëso, qetëso më na qozërin shumë. Lartë, si e sheh dashurin për gratë? Jënë të rrënë kokë si e, nuk e nësën dashurin, që dashurin është? Kotë, e të spam, bumë, barëm punë dhe se cili vazhdojnë. Okej. Je njëri pragmatik, du më thënë, e kuptoj. Lartë. Kur takon njerëz të rinj që nuk të njohin, si prezantohesh? Un jam 15 vjeç dhe regjizori Thomas Milaj. Nuk dua ta dëgjoj çka. Çi jom thënë, kujt i prezantohesh? Un jam 15 vjeç. Ore, dhe nuk dua ta di. Nuk dua ta di se çfarë bën me këtë. Shpresoj shumë mos të dihet ashtu siç ti ngëllon. Në rregull, se dhe ajo të duhet. Ndrojmë temë. Çfarë mendimi ke për kolegët e tu? Kryesisht janë njerëz të pa shkollë, pa shkolluar, që nuk e dinë të vërtetën, nuk dinë historinë,
Nuk është mirë të flasësh keq për kolegët, sinqerisht. Ti vetë si ke qenë në shkollë lart? Kam qenë zënë si mirë, mesatare 1.2. Qa thua? Pas ka qenë ekselent. Mirë, më dëgjove, më thuaj cila është gjëja më e zgjuar që ke bërë në shkollë? Për shembull, njëherë kam futur gomare në klasë. Pas ka vajtë mësime shokun e ngushtë, e kuptoj. Gjeni pas ka qenë. Ti dhe Einstein i kokë më kokë, dhe me thënë. Lartë, cila është shprehja jote e preferuar që keshë si moto një jetë? Prehja a e në verë ku je. Shall I call you mister? Okej. Okay. Më nga fillosht të qashë dhe për e në verin dëshë. Nga fërë për në një gjë tjetër, më në ndro temë, fëtuaj qatë duash, fërë ti. Pas rënjes së parë të Konstantinopolis, perandori i Bizantit zgjohet në mëngjes dhe fusha e Korincit zbardhte. E tëra. I thonë ata, kanë ardhur ata. Thotë, kush ata? Shpëtimi. Dhe pse? Sepse kur zbardhte? Kur zbardhte? Zoti më zuri dhimbje kokës. Nejse. Ti vetë kupton që nga këto që thua sinqerisht e kam. Duke sikur thjesht të thua gjëra kot për të dukur sikur çoçi. Asnjë gjë s'kuptova unë. E bra pikërisht. Dëgjoj vaj, ke filluar prapë të pish, mos më thuaj që vazhdon shkon tek ai lokali te OSG aty. Po shpistim është. E më keq akoma, pas ke dhafë shtëpis. Më thon pi për ditë, domethënë. Kjo është të ndihmon për një gjë kjo. Pik. Po. Dhe shqyre, am kam bajtë këtë fizik dhe këtë energji që kam dhe sot. Okej, mi. Këtë super fizik që ke sot. Më guptoj, në regu. Faleminderit që ishte sot në podcastin tim. Today we had in our podcast Mr. Lert Vasili. Lert, faleminderit. Që të them që ishte kënaj si, do isha mashtrusi më i madhë Republika dhe do isha një soplere. Thjesht lëviz nga studio ime për parës të të qëlloj. Lëviz. Ciao. Ciao, Iku. Natë. Gati dashur miq që fillojmë mbikëqyrjet edhe për këtë episod dhe fillojmë direkt me rubrikën e parë. Çfarë është rubrika e parë? Rubrika e parë është gazetari që duam, ose gazetarja më saktë. Arben Ameta ka pranuar të vinë në Shqipëri dhe të dëshmojë. Si ka pranuar? Si të vinë në Shqipëri? Po. Skup, shokër. Të vinë në Shqipëri dhe të dëshmojë për prokurorinë shqiptare. Dhe nëse do të ketë tani e ke informacion, po tani unë nga i ke këto. Anduena është gjithmonë saktë. Arben Ameta ka pranuar. E bindur. Ftesën e prokurorisë për të ardhur për të dëshmuar. E ditë ka me siguri. Por atë që s'ka bërë deri më sot do ta bëj tani. Do vinë në Tiranë në prokurorinë. Po, e ka takuar kjo gjë. Do shkojnë prokurorët atje. Do vi këtu. Jo, s'është lajm këtu. Lela do vi në Shqipëri për të dëshmuar për prokurorinë shqiptare. Lela do të shtojë diçka se kam një pyetje doktore këtu. Politiko Pikal ka kontaktuar me zotin Ametaj dhe e refuzon totalisht. Po dalë ajo tha do vije. Për të ardhur këtu. Për të ardhur e një dilli etj etj. Ka kthyer një përgjigje tani. Ka kthyer një përgjigje tani para një. Po ndihet keq anduen am duke. Okej, kush e ka këtë politiko Pikal? Se di. Lela. Lela e pas ka futur më vonë. Tani kush e ka? Lela ti pret që tota ai po më do vi unë do të prenden. Po tani shrënsika kush. Shrënsika kush e solli Lela. Mes kolegësh tani zbën këto gjëra, çfarë bën Lela? Këtë do ta tregoj koha, nëse zoti Ametaj do vi. Ne ta tregoj koha. Ne t'ia lëm kohës më mirë. Jo dies, edhe më më shkruaj ti zoti Ameta ndërkaq dhe thotë që nuk është e bërë. Doli gënjeshtra nduenës. Si e bër dhe në fytyrë. Konfirmimin që nuk ka ndërmend. E konfirmoi dhe vetë. Erdhi direkt koha. Po rregull, po mirë atë. E shkruaj ti tani, kështu që përderisa po flasim për një njerëz që u iluminua. Jemi këtu, bët se mua tani ja vjen vetëm domani këtu. Që janë familjarët mi thonë kujdes, më i vaj shpartuas, okej? Pestë kishin të drejtën. Po dhe nga shpia imagjinë. Qa pëndodhë tua? Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Faleminderit. Kemi një kamarie që po shoqëron një vajzë në tavolinë duke. Jo, ulte vetë ajo. Jam duhet zgjat diçka natyrale, diçka të thjeshtë. Që nga takim dashurie. Shpresoj të të pëlqej. S'di si po të duket. Shumë bukur. Deri tani. Deri tani se. Më vonë ku i diet. Po mirë, të paktën më shumë bukur. Hajde nisi me një gotë ver. Po si po të duket jeta tani pas emisionit? Ça pyetje. Shumë mirë. Ty? Mirë edhe mua. Që ka një mendje. Si po të duket fushkruaja e herë? Prap si po të duket. Shumë bukur, më pëlqen klima.
Me vërtet. Shumë e bukur klima. Klima e bukur. Po edhe këto grerëzot. Si po duken grerëzot? Këta janë shkak i klimës. Në shikonti. Ndryshimet klimatike. Cila është sakrifica më e madhe që ti ke bërë për dashurinë? Një pyetje saktë. Po që nuk fillon me si po duket një. Këto sakrifica për dashurinë. Në ndaj zot vogël që ti ke menduar se je forcuar. Jo. Do me thonë s'ke bua zjo. E po aji për ty? Ka bërë, ka ndërë. Qa mund t'ke bua në i zotë veçantë? Qa që unë veçantë kjo? Ka net pa buka i për ty? Qa arthuar, ka bërë grevurie. Vetë një gje veçantë jërë dinë më në mirë. Tani është momenti Nadirit që ka koma mistere për të treguar o besi. Po besoj për alienet prapë të flasim. Normalisht, ja ta shikojmë për që e ka. Tani, si letëzohet? Filxhami, thash do t'ju surprizoj sot, por më ndiqni me kujdes. Sa poshtë pas ka rënë. Agoditë direkt. Tani un këtë e piva që më përpara e lash pahaj dhe do ju tregoj disa gjëra që gjenden këtu. Sa gjëra. Në qoftë se është për shembull një ros, një pat, ose pul, jo kokosh. Përjashtohet kokosh. Pra, jo kapos si i madh ose kokosh, pra ata me... Era të nuk ka nevojë ti, pra të gjënë. Qo se janë këto, atere ju duhet të ktheni mbrapsht borzin që keni marë. Qa thua? Të detyron pula dhe rosa. Është shtatë zanë. Ose kush nuk është akoma shtatë zanë, del një formë e një kaposhi. Prap kaposhje. Gjufk. Me gjufk. Kaposh me gjufk kësa e rade. Gjufka. Një kokosh deti. Kokosh. Ose dhe një ape. Nuk më vjen tani në Shqip. Ape, da. Një blet o blet? Një blet. Një erdi. Kur isha më i ri, më kërkoni që të lexoja kafe. E kërkon të popullë. Fundin e kafes dhe unë zbëja. Kështu ka bërë lek të para në diri. Mësova shumë. Mësova sepse mësova nga... Nga kusha? Universitet. Dhe ishte buritez. Ishte me të vërtet disa dhunti. Do t'i tregoj. Normale, buritez e standa. Një dit, sepse shkonin gratë e fshatit, merrnin filxhanin, e fusnin këtu. E fusnin në gjia. Shkonin që të shikonin filxhanin. E sqaron dhe një nga një buritezës si në ashtë. Gratë e fshatit. Është bërë legend, po flasim në dhërmi këtu. Pa. Dhe është është bërë legend sepse kanë folur dhe flasin akoma sot. Burin e tezës. Çfarë ndodhi? Kjo grua shkoi sepse kishte humbur delet. Tita, do t'i gjende me filxhan. Delet, ai nuk e dinte sepse kjo nuk i tha për delet, po kishte dhon ti ai. Do të gjishta. Do ishte një deles në filxhan. Bagtin tha që ke që po humbet tha. Po shikonte live. Kur ja sollën bagtin i kishin vjedhur vetëm leshin. Çfarë thotë? Ata kishin një 50 krerë. Kjo gjë nuk i dolin filxhanëve. Leshin deleve. Të mërshme. Dhe unë e pyeta. I thashëm po si ishte mundur që ti e gjete këtë gjë? Si vallë. Do një sekret më tha mua. Sepse nuk e kisha pyetur deri atëherë. Tha, çfarë tha? Un them ta bllokojmë këtu aty besi, ta lëmë mos ta tregojmë këtë sekretin për të mirën e Nadirit. Tha, me shumë mundësi ka vjedhur vetë buritezës ato. Po, ka marr vetëm leshin. Të nderuar teleshikues, katër teleshikues që na shikoni, mi se vini. Si janë katër, e di e di u bën 6. Mi se vini në shërbimi informativ i Minion Botërisi shit. Po, ka marr dhe tani i ndërkombëtarizuar shiti, ëh. Po na gjen na njeh gjithë bota ora. Po, po. Atë na zbrazim bashkë atë. Do e hapim me një lajm të mirë sot. Ja, pra. Tua mbushim njerëzve jetën me pozitivitet. Më vjen, më vjen mirë, po. Hajde. Lajmi vjen direkt nga i pari vendit. Kryeministri Rama, Edi Rama, se ka shumë. Brenda mandatit të katërt, rrisim pensionet. Brenda mandatit të katërt. Duar trokitë duhen këtu besa. Po pra, po dalë një tash, do me brenda mandatit të katërt nga fillimi apo ndaj nga fundi se tash para se të fillojë pesti si bie. Ja, ore, jesi, është lajmi vërtet ky njëri, si e konfirmuar, apo 2 miliardë 704 5 miliardë 333 milion. Po po, brenda mandatit të katërt e kanë të garantuar rritjen e pensionit. Është aq i vërtet, njësoj sa ujë pishim që del nga çezma. Shumë i vërtet. Si i pishim 24 orë, po. Na binde, na binde. Shiko, ju të dy keni të drejtë të dyshoni se këta kanë filluar që në 2017 me këto premtime. Si ky këtu për shembull. Kusha? Klosi, mandatin e dytë rrisin pensionet në mënyrë permanente. Po, për këtë e kishin fjalën pikërisht, po. Ka një 3 mandate që. Po kësaj radhe është ndryshe. Tani e ka thënë vetë Rama, Edi Rama, se ka shumë. Kryeministri, vetëmi njëri që mund t'i besosh nga këta të qeverisë, është i vetëmi aji. I vetëmi në Shqipëri, le të themi. Po, po t'i shumë i sigur të Rama, që ne t'i shumë? Po, që ne ka që bindur ti, ti, që ne. Që ne unë, se kësaj here, ka bërë gati planin i biri botës. Shikoni që farë ka thënë tjetër. Rama, Edi Rama, se ka shumë.
Un dua t'ju them gjithë gjyshërve dhe gjyshërve dhe gjyshëve se për një plan, se një plan për ta është në tryezën tonë. Do të jetë dita më e bukur e jetës time. Edhe dita më e bukur, është. Po mirë, edhe plani, ha, është gati besa, ha. Edhe plani gati, edhe dita më e bukur e jetës Edi Ramës. Sa po afrohet. Dale një sekond, dale një sekond tjetër. Pa ty thotë 2021 atë lajmi, çfarë? Po, ky është lajmi i vjetër ti, shok, më ka qenë në mandat i tretë ky lajmi këtu me kjo punë e gjyshërve me planin, ha. Pe i vjetë është? Po, 2021. Gratë, vjetë e provë. Sa të vëmën që mishit. Se nga i më keni filluar shpërndani vëmën e lartë e poshtë dhe këshu. Po nga kontrolon. Pastaj të dhe kotë fare. Që bëri mandati 3, që bëri mandati 6. Një stoj. Që bëri 5. Rëndësi ka që pensionet një ditë do rriten. Po pra, atë... Do shta mund mos t'i përfitojnë këta pensionistit që i presin t'ashtë se... Do jenë në një vend më të mirë? Po, po inshallah e kapim ne. Inshallah e kapim ne rritjen e pensionit. Ose fëmijët tanë të paktën. Dëgjoj, po erdhi një, po dëgjoj, po po votuam për dikë tjetër, ai do filloj të mashtroj nga fillimi. Më mirë të mbajmë ramën, të kapim ne pensionin. Ne vazhdojmë me lajmin radhës. Kjo punë pensioneve që nga si punë korrupsionit. Plani është tani, po lufta fillon pas mandatit 6. Do tani është rritëshi. Vazhdojmë me lajmin e radhës i cili ka të bëjë me vazhdimin e vazhdimit të mosbindjes civile. Mosbindja civile. Vazhdon mosbindja. Po çfarë bëhet me këtë shpikë janë këta? Ditën e mërkurë. Mosbindja civile arriti në nivel kombëtar. Kombëtar. Të tipit? Mosbindja civile blokohen akset rrugore në 6 pika nevralgjike. Si çka kanë bërë 6 pika nevralgjike? 6 pika në gjithë Republikën, po si i bllokuan? Njëra nga pikat nevralgjike, e bllokoi Flamur Noka në makinë. Mirë, po mediat pranë qeverisë nuk bën lajm për bllokimin e pikës nevralgjike, po kanë bërë këtu. Çfarë? Flamur Noka parkon makinën e tij super luksoze në mes të rrugës. Po, ajo mos e humor vesh kjo tani që si ishte makinë e tij kjo. Pra ishte e PD-s, ishte lajmi i partisë. Po, këtë tha edhe vetë Flamur Noka, që më përpara atë makinë ka pasur Luli. Po, pra, po. Po asnjë nuk ankoi kur ishte Luli. Po, pra, Luli apo veçë, nuk ankoi njëri për Lulin, çfarë. Me qira muhabeti Luli nga bëhet ku me qira muhabeti. Jo, kemi të rea shumë interesante nga Luli. Po. Që me sa duket e ka dorëzuar makinën, por nuk lëshon gjekundi faqen e Facebookut të Partisë Demokratike. Çfarë thua? Faqi ka 300k. Po. 300.000 ndjekës dhe çuditërisht vazhdon dhe sot e kësaj dite të shpërndaj vetëm postime për Lul Basha. Vetëm Basha shpërndaj. Po bravo, mirë. Faqes nga Lulzim Basha. Vetëm ato. Që nga admin Luli vet, po të paktën e ka hequr atë që është akoma i vetmi admin. Në qoftë se dikush ka dyshime të tjera, gjeni që ndjek faqja zyrtare e Partisë Demokratike. Kë ndjek faqja zyrtare? Kë ndjek? Besoj se Luli vetëm. Toni tani ku është gjendja e opozitës? Këta nuk po i marrin dot faqen e Facebookut Lul Bashës. Do i marrin qeverinë e Tiranës. Lul Basha me shumë mundësi ka vënë pasportin 1 2 3 4 5 6 7 8. Si këto varet dhe lokaleve. 1 2 3 maksimumi, ça 4 5 është veshëm. U dashur. Jo, me janë aty në radh ose qeverti. Q W R T Y. Ora po ta fillojnë me mosbindje civile për rrjetet sociale i bie tash. Po bra po. Dgjoj, vazhdojmë se kemi edhe lajme të tjera që duam vëmendje. Ha bra. Dhe këta 6 njerëz që na shojnë mezi presë. Flasim tani për lajmin e Anijes me mbetje toksike që ka bërë zhurmë këtë javë. Lajmi që në fakt e bëri publik organizata mjedisore Bazel Action Network, e cila ngriti alarmin se një anije me mbetje të rrezikshme është nisur nga Shqipëria për në Tajland. Pasi lajmi mori dhënë, Anija u kthye përsëri mbrapsht për të vendi ku u ngarkua, pra në Durrës. Në Durrës. Vetë telenovela këtu. Po si është situata tani, çfarë ndodh? Situata është si më poshtë. Mbetje toksike, më fal, mbetje toksike vërtiten në det Anija s'ka leje të ankorohet në Durrës. Lënë të vi vërdallën për det në gjie aty. Po pse, o çfarë do bëjnë aty? Do i hedhin çik një çik në det. Sa të bosh aty se të rrezik. Po shumë boshllë që ka kjo çështje aty Albano tash. Po çfarë çfarë janë këto mbetje kështu? Unë nuk di akoma, është shpërim me zezë informacione që çështje dhe them që ca thonë që janë rrezikshme, ca thonë nuk janë, por që un propozoj mos të merrem me këtë temë, se si dihet kush është mbrapa edhe jo, apo li ti hapet tani ta çën deri në fund. Po mos vrasim ne të tre vetëm me pesë plumba në gjoks. Ka marrë. Nëse sa thonë që ka përmbajtje lëndësh toksike, fal nuhatje se nuk e di domethënë, varja, nuk e di, nuk dua t'ja di fare. Kush janë ata që thonë më një? Dritani, ja dëgjojini vetë. Unë nuk e shikoj me shqetësim, e shikoj më tepër të nxitur nga politika se sa është një problem real. Do ta shohim çfarë ka brenda atyre, mund të jetë vetëm ty Moxhaqeve që e përpunon fare mi Tajlanda. Jo, mund të jetë ty Moxhaku, ore, po, që kemi trembur kot ne domethënë. Po pra, problemi është si e kanë futur tymin në kontener thavë. Si e kanë marrë tymin? Nuk e di, si e kanë futur tymin në kontener. Gjithsesi un jam skeptik që mund të jetë thjesht një tym Hoxhaqe. Prandaj ne dërguam në teren gazetarin ton Blendi Ditziu. Të paktën të zbulojnë janë të dëmshme apo jo. Po mirë do ishte në fakt. Hajde ta dëgjojmë.
Mirë mbrëma, Quna. No, mirë mbrëma, ti e dërguar. Po, Sandokani dora vet. Gjetëm këtu në portin e Durrësit ku me vështirësi të madhe arrita të vi, në vendin ku kanë qenë të depozituara mbetjet toksike. Ka shkuar te vendi aty. Po, bra, pikrisht. Edhe në pamje të parë nuk mu duk asgjë shqetësuese. Po, më shih shoqëri zot. Ndoshta ka pak erë të rënd, po. Nuk ka ndonjë ndryshim të madh nga lana që mban erë çdo pas dite. E njëjta që nga, po. Un madje arrita ta prek edhe me dorë, edhe gjurmët që kanë lënë nuk mu dukën fare të rrezikshme. Tallë, ti prek me dorë, janë në rregull. Në shije vinte pak si shije tani. Jo, po prapë nuk mu duk shqetësuese. Po mirë, shoqëri, po. Si nga gjë pas, a? Po çka që kruhesh ashtu ti? Po pra, çka ke se ja plasë buzën që kruhesh gjithmonë, po. Ose çkam një bezdik këtu më çuna, po. Çka ka të ngurizo? Çka ka dhënë një gung aty ti? Po më pesho. Po donë ti provonte se s'bën. Po vraj, vraj. U që nga e madhe më çuna. Është diçka. E mos e kam hëngra peshk me djathun treka, kupton? Ajo do jetë. Ajo. Mos e kam mushkonja, më mushkonja më pas. Nuk ka asgjë për të shëtuar. Durrësit. Miru pafshim. Po kaq. Takojmë në sanatorium. Ua, si qen kare. Ja pra u sqarua dhe kjo punë nuk ka absolutisht asgjë për të shqetësuar. Asgjë, vetëm një gungë. Më të rrimë rehat ose. Një gungë nuk është asgjë, ne kemi na kanë bërë gunga dhe kemi bërë gunga gjithë jetën. E vërtetë. Ky ishte dhe shiti kësaj jave miq. Të dashur 8 miq që na ndiqni. U bën 8 të paktën. Buenas noches. Shumë i shpejti se. Suavemente. Suavemente. Ne kemi akoma emision atë buenas noches. Jo, buenas noches nga shiti, vazhdojmë emisionin. Vazhdojmë emisionin. Vazhdon shiti ndërkohë. Quna. Çfarë është? Çka ka ndodhur? Berti dhe Gesti. Hëmër. Tu. Jemi në satelitin Albania numero 1 si zakonisht. Duket. E dini vetë çfarë momenti është tash? Është momenti të ardhurit, është të ardhurës. Kështu si e thua, sot është e ardhur, është femër. Është më në fund. Është një këngëtare gjeni, të cilën mund ta njihni prej këngës së saj. Në fund të botës më dërgon njeriu që ti do, merr më në jetën time, mos u bë më helm. Të dy më afër në gremin vetëm punë po bie shpirti im, do më zgjasësh dorën, do më zgjasësh dorën, zoj zotrinë Neda Tarifa. Më në fund një femër se na mbyti testosteroni. Po. Ku e kemi? Një femër e cila ka ruajtur gjysmën e kokës. Po, pra po. Po ja, kështu si ka ardhur koha sot. Mi mbrëma e Neda mis erdhën në satelit. Dëgjoj, një pyetje para se të fillojmë me pyetjet serioze. Me që e qethur, e ke problem të bie kështu në qaf? Si shoh me shëndet si bie. Si çdo zakoni, si çdo zakoni. Se kam qet bukur, ose ajo është kur i qeth bukur, thotë. Jo, është me shëndet, thjesht kur qethet. Me shëndet, me shëndet. Me shumë lezetshme veshje. Sot kam marr, sot më ken dorë, kështu që po, veshja me maçok duhet evidentuar çiko ti. Dhe gjo vlaj, duket normale ty gjia kjo se me qete kjo e goditur mas jave, duket normale kjo. Ta maçi këtu, po ti mund ta bësh këtë gjën, goditjen, po... Ta ha maçi? Maçi. Maçi, maçi e zetë. Maçi. Maçi është maçi mashkull, do më thënë, maçi. Maçi është në gjirokastër, thuet maçi. Maçi zi. Po ne maçin e zezë kemi tërsa, po kemi fatë me si. Ja, e sqeruam dhe këtë gjë. Unë se kam problem. Unë edhe ha. Maçën? Po, maçën e zezë. Nuk e kam fare tërës. Nuk qenë ka tërës, ja. Leda. Bile, më pëlqen shumë, kem një maçë të zezë në shtëpi, po nuk... Për ta ngrënë? Nuk mundem dot. Për ta ngrënë, apo kish për të lotur me? Kështu, originën e lash nuk e kam kineze. E pa, e se shkua merët shumë, po. Se, për e raciste bisedën dhe shumë. Kinezët nuk kanë maçë, kanë qënë. E ma. I hanë të gjitha ata. Nuk kanë ndalim feje krajinë. Më falë, do flasim tani për menunë e kinesve, si përfunduam këtu në pika, po. Kulinaria në kemi. Emision gatimi. Unë jam Euridita, më pyesin për diçka, po si dhash përgjigje. Jepi Albano. Euridita është lafi madh, ke shumë. Dhe Euripide. Jo, jo. Euripidia, ja autori, i lashti. Euripidi është, ka shkruar 8000 tragedi, çkeni. Po, ke të drejtë, po. Flasim për Euripidin. Por e ke mbaruar dramën ti, po. Eneda, cila ka qenë loja tënde e preferuar në fëmijëri? Nuk po flas. Ç'a pyetesh? Mbas pubertetit, se dim, po para pubertetit, e vogël domethënë. Unë di gjë milingona me shkrip, se di ç'a bëj. Unë kisha shumë lojra të preferuara, po ne për shembull luanim shpirash dhe merrim dheun, e mblidhnim me doçkat e vogla, hidhnim ujë, hidhnim barishtet të prera, dhe gjërat të tjera që ndodheshin aty në tokë. Prapë me gatime. Okay. Po flet? Dhe me çfarë gjenim? Loja me shpirat është mami, babi, këto loja me doktorë. Po, edhe kam dhënë unë shpirat. Të gjitha i kemi bër, po. Nuk ndërtonim shpirt, pas ke luajtur ndërtuesish, jo shpirt. Të flasim realisht, më pëlqente shumë loja me peta. Edhe isha shumë e mirë. Me petla? Me peta, merr gurin. Me peta, oqë, me katrorë. Mami, babi, bjeni, mira kukla qeni. Po. Okej.
Te klipi këngës ishte veshur gjysëm gri, gjysëm grua, gjysëm burr, plus edhe në tekst tuaj janë bërë një tjetër mashkull a femër. Te klipi i këngës duhet thënë Alban dhe ekip te klipi i këngës në këtë, çfarë ka? Kënga magjike se ti bën çik reklamë se për atë punë ka ardhur, nuk është kur se erdhi. Okay, let me rephrase. Te klipi i këngës se kënga magjike, thua që jam bërë tjetër kush, jam gjysëm burr, gjysëm grua, ashtu dhe kështu. Jo, jo, s'kam thënë jam gjysëm burr, gjysëm grua. Ashtu ke thënë. Jam bërë një tjetër. Jo, jam bërë një tjetër. Is there something going on that we should know about? Jo, jo, jo. Jo, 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 akoma, nuk. Ende jo. Do të pëlqen akoma ti je femër apo? Vazhdoj shumë femër të jem. Të pëlqen meshkuj domethënë. Shiko, idenë e këngës mos më thuaj që nuk e ke kuptuar se e kupton edhe deri, më fal, për shpresë ne edhe shajm derin, po deri mund të jetë shumë zgjuar shkreti. Edhe ham apo. I shkreti deri. I shkreti. Por ideja është që vjen një pikë që njeriu duhet t'ia dalë vet problemeve të veta në jetë dhe duhet i kaloj sfidat e veta duke u mbështetur te dikush tjetër se nuk ke njeri më rreth teje, ka njerëz që gjenden të vetmuar, por ata nuk janë vetëm, kanë veten e tyre, vetëm vetja jote vendos do ta kalosh një problem apo jo. E vërtetë. Dhe kështu krijon përvojat, krijon pjekurinë dhe mbas shumë vitesh e gjend veten që i ke kaluar vet problemet, nuk e pasur nevojë. Edhe bën një këngë pas. Për një mashkull ose një mashkull nuk ka pasur nevojë për të mbështetur dhe për të marrë ngrocinë e një femre sepse ja ka dalë vetëm. Për çaj ka për zotin duar. Kjo është ideja e këngës domosdoshmë. Jo, jo, nuk po inkurajon masturbimin. Ka lidhje me s'keni nevojë për njëri, keni vetë. Ka lidhje me të brendshmen, me atë shpirtërorën, amasa sa. Po pra, çon. E çelbëm fare më bëk. Ku dhem dhëmbja? Çe ka shumë vështirë me ju përgjigj tre njerëzve një herë, se në përgjithësi jam mësuar të shikosh prezantuesin në sy. Jam mësuar të tek tekstin nga po të vjen, s'di nga të vjen. Ne shikojmë. Ne zhytur këtu në koltuk edhe je friksuar. Ne na kemë vetë, ne nuk bëjmë pyetje. Ata nuk bëjmë pyetje, ata janë këtu për të mbështetur ty. E shikoj. Për të mbrojtur ty nga mua. Shumë faleminderit për mbështetjen. Do marrësh pjesë tek festivali i RTS-s? Them të drejtën, jo, për momentin as nuk kam ndërmend. Sepse nuk bën dot të gjitha për njerësh, jam okay me këngën magjike, ja dedikova. Se janë në të njëjtën datë edhe RTS edhe këngë. Jo, është pak më vonë. Mund t'i kisha kapur, arritur, po thjesht dua edhe pak kohë për veten. Plus është ai dietori është plot me punë për ne dhe un kam planifikuar mbas këngës magjike si ja vlen domethënë. Disa rrugë që të kapim sezonin, kuptohet. Sezoni dasma në dhjetor. Dasma s'ka në dhjetor, ato fillojnë pak më vonë nga marsi e tutje, kështu që doja t'i lija pak vënd vetes. Dhe që t'bec a lek fillet dhe mirë. Po normal? Vetet e, unë shashtë. Ise i kënajsi absolute të këshim sonë në studio. Smaro mu? Po kush të ikon të nga studio? Dhe gjë, me sa kam të gjuar, jo të gjithë, po këta që më shkruajnë mua natën, 5 mjesit WhatsApp të s'kanë shbëjnë, jo të gjithë këta që kanë fituar festivalin dhe kanë shkuar në Eurovision, e kanë pasur si eksperiment. Jo të gjithë, po shumica thonë që ka qenë eksperiencë e keqe Eurovision. Për ty si ka qenë? Më thënë, për mua ka gjënë... Ta parështori këshu. How do you say, moj... E mërë hati, shë. Ama, ha. Ashtë e vjetër. Pra, ka ikur koha, sa të shëtë. Ka i abashkojshet... Me gjitha të kam përgjërat duke. Eurovizion është bërë si fari lesht. është bërë si fari lesht. Nuk mund ta them atë, sepse gjithsesi është një ngjarje muzikore tepër e rëndësishme për për kë? Do të japim edhe një pyetje, një përgjigje serioze. Është një ngjarje tepër e rëndësishme muzikore për kë? Tepër e rëndësishme muzikore jo vetëm për artistët, edhe për simpatizantët e vet. Bashkon popull është një aktivitet i mirë, pavarësisht nga iniciohet kush lobon dhe çfarë ndodh aty brenda, por nga jashtë ka një përkushtim dhe një profesionalizëm të jashtëzakonshëm. Fasadë e mirë. Gjëra që ne nuk i kemi parë ndonjëherë në Shqipëri. Aty hyn si një makinë lavazh që hyn vetë ajo dhe del e larë. Dua të them që përkushtimi ndaj teje është vërtet sikur ti je një celebrity botror. Edhe në fund fare, para se ti të dalësh, para se ti, po, ku e dinë ata që ne dalim dasmave? Para se ti të dalësh në skenë,
ata kanë një njerëz të specializuar. Të paguar. Po, me master, le të them. Si një asistent, domethënë, që merret vetëm me me shpërndarjet e gotave të ujit, me pip dy pika të vogël para se ti dalësh në skenë. Dy pika, ditë, dy pika po, ujë para se dalësh në skenë. Po. Po, që të të ose mos të vjen çiçi. Është edhe ky rrezik. Të pret ujë të hollë në mes të performancës. Në përgjithësi këngëtarëve ju thahet goja para se dalin në skenë nga emocionet e fatash. Po paguaj, paguaj si celebrity, njësoj rroga apo vetëm trajtimi kështu. Apo vetëm trajtimi. Sa lek me në Eurovision vërtetën? Si fitosh? Japin kanë një kështu. Ti paguon shtetin apo? Nuk kam marr, nuk kam marr. S'ke marr asnjë nga Eurovision. Po çfarë do të thonë? Më fal. Ta lëm muzikën më një anë festivalet, konkretisht festivalin Kënga Magjike dhe festivalin Eurovisionit, dhe të kthehemi tek ai që un kam pasur shumë qejf, kam qenë i vogël, festivali RTS-s. Se i ka rënë prestigji festivali, i ka rënë festivalit prestigji apo i ka rënë RTS-s prestigji, si është puna? Pse nuk ka më atë madhështinë që ka pas festivali, që dilte Luan Zhegu me Ledina Çelën e bënin namin, ku janë vajza, djembi duam, pra djembi që kërcejnë. E para, sepse nuk besoj që është interesi atyre njerëzve që ta lënë festivalin e RTS-s në këtë situatë, por ndoshta është ngritja e festivaleve tjera dhe performanca e festivaleve tjera. Për shumë, RTS-ja ka pak herë ka goditur në prezantues të mirë. Përgjithsi ka gjetur prezantues me eksperimentojnë në shumë të fërë. Po, nuk bëhet eksperiment me këngën, me festivalin e RTS-s. Iko, një prezantues i keq një, e dyta. Këngëtarët e këqij. Këngëtarët jo, këngëtarët. Jo, jo, këngëtarët ne nuk i kemi të këqijim, por ne kemi mungesë, le të themi, inxhinierë. Shpesh herë i pajtojmë nga jashtë, sepse nuk kemi nga ata që ti dëgjohesh mirë në kufjen tënde. Sound, ana teknike, një sound. Teknikisht nuk e di pse ne nuk na shkëlqen gjë. Çe doni çikati? Çe don? Mbase do ta bëjmë nga i vaj shkëlqysi për dorë të Didit të parti. Si vaj fëmijësh. Po ti sa që thjesht ishin zgjidhur punët, po ja që po mirë, dy probleme pas ka, inxhinierin edhe drejtuesin. Jo, nuk ka edhe disa, ka shumë probleme tjera, por po flas që po na i thuaj se to janë në dukje. Problemi i tretë dhe më i madhi është leku edhe ta mbyllim. Është problemi i parë. Është para e shkret. Karakteri i festivalit ka ndryshuar me hyrjen në të sëmës, me hyrjen e çmimit të parë në këngë në festivalin evropian, sepse ndryshon karakteri. Ja kuptoj, duhet të bësh një këngë të dihet gjithë përfshirëse gjithë Evropa. I muzikës shqiptare, asaj muzike të lehtë që ne kemi jemi mësuar të dëgjojmë gjithmonë. Duhet bëjmë këngë ne tash që të kënaqet Walesi dhe Kipro. Pikërisht. Po. Çfarë budallëku? Po si mund të bëj dikush? Tani nuk e di se sa e ka rregulluar edhe kjo fakti që ka dy çmime, çmimi i parë i festivalit dhe çmimi i parë për të shkuar po, në. Po kjo ishte lëvizje e mirë në fakt po. Kjo nuk ishte lëvizje e keqe, të shohim sepse do kohë në vetë që të mësohen njerëzit me këtë gjë, por me sa duket që nga një proces që do ta kaloj vetë, nuk kemi zhvillim dhe në këtë gjë. Ti mendon që kënaqim ta në Kipro dhe në Wales kur vajtë ti në Eurovision? Unë për vete jam kënaqur, zotja di fare për tjerët. Unë jam, ja kam kaluar shumë mirë. Kështë artistët thonë të kundërt, në thonë shpesoj t'jen kënaqur fansa ta në më botës, s'ka në zinë dhije mund. I thonë nuk kënaqa, plati trabi mu për Qipër. Jo, jo, janë, e di ku mendoj që, shiko, sigurisht që mbit gjitha mendoj për veten. Pastaj, kur shkon më tutje, mendon dhe për fansat. Unë kam parë që kënga ime këndohej në atë arend fantastike të Stokholmit, 16.000 veta këndonin refrenin e këngës time, pa filluar unë këngën akoma kur ti pret në skenë dhe ri duke të dridhur këmbët, ata këndonin këngën. Pra fansat e Eurosongut janë fansat të përbetuar dhe i din të gjitha këngët, që kur dalin fituese nga shtetet e tyre, ata fillojnë, i mësojnë dhe i duan. Kështu që, ç'të të them, mendoj që ata fansat e Eurovisionit janë të kënaqur. Në rregull. Ke menduar të futesh ndonjëherë në kështu në reality show? Pse s'futesh te ferma për shkakun? Fillon ferma dyshi tash. Pse s'futesh? Nuk më pëlqen të ferma, jo, pëlqen jo s'më pëlqen përgjithësi reality show-t. Mendoj që kam shumë punë për të bërë për
për t'i shpenzuar disa kohë brenda një shtëpie me ca njerëz që si punë Albanus. Që ishte pjesë e fermës. Shiko. Albanus ku ta gjesh po. Albani ku ta gjesh kur thot ky. Po, unë nuk jam gati. Nuk është që nuk e kam menduar se po sikur t'isha unë sido, si ndesha patjetër ose çfarë do bëja, por nuk... Po nuk mendon që mund të fitosh edhe lefare si më. Jo. Mendoj që mund ta fitoja se të gjithë me atë mendje hyn, mendojnë se janë kaq të përgatitur për situatat sa mund të fitojnë, po puna është që unë nuk jam, nuk e dua atë si format përgjithësi. Një pyetje sinqert nga zemra. Në qoftë se nuk e do, e heqim të pyetje në montazh, por jepi. Do preferat për. Nga 1-10, sa të është çart trapi me këto muhabet koka, domethënë me këto muhabetet për lidhjen tënde me basketbollistin. Do pse? Më falni, pyetja kisha un pse evidenton basketbollistin, më fal. Pse? Jo, është pyetja, është follow up question. Po që follow up prije që tu vla. Follow up question. I vjen nat aty vetë që i thon i drejtojnë vetëm si basketbollisti e ne datarifat e basketbollistit. Nuk ka emër ai? Apo mos ka emër kështu basketbollist? Mos e kemi basketbollist, dhe se di. Me thënë drejtën, është era e parë që nuk bezdisën fare që të flitet për Gentin, as si basketbollist. E paska emër. Paska Gentin. Se në lajmë shojmë që e Neda me dhe basketbollist i saj, duke sikur e marrë me qiraj basketbollist privat. Ose sportisti. Po, basket, jo, basketbollisti. Basketbollisti, ku ma gjenë. Pa prap në plajë, Neda me basketbollist. Po, po, si sikur e marrë atë për të bërë kosha në plajë, bësa kosha ti të shofu, të paguan. Edhe unë që ti këndoj ati, ashtu është, e vërtet. E të meshme, ti këndosh. Po ta i ka mikrofonin këndo, se i bëra koshat. Por jo, sinqerisht është për herë të parë nuk bezdisëm nga këto gjëra. Kuptohet kur flasin mirë, kur flasin me mend në kokë. Me mend në kokë. Normalisht. Që sportistët shuhen kanë këtë kështu. Që të kenë kanë kardio të lartë, kanë fizikë kështu. Kur thonë që është basketbollisti talentuar. Shiko, basketbolli është sport inteligjence, mund të duket Ok, qa është Shau? Për të qeshur. Qa është Shau? Shau është i dytin në basketbol. Këto janë legenda urbane, jo policët, jo modelet, jo sportistët. Po të janë këto, tani më vjen keq. Djali ka dy shkollëra. Absolutisht. Nuk e kemi asunë. Dhe Michael Jordan i ka PhD. Michael Jordan është doktor profesor, s'ka lider, nuk gjykova Gentin. Basketbol. Jo, atë s'ke... Por... Nuk ke si gjykova të po. Të thua shqe... Të thua shqe... është pak little bit stretched. Sport inteligjence. Shkatësi edhe fiziku pa tjetër, por inteligjence. E kam kuptuar këtë duke u futur pak më shumë në lojën, taktikat, teknikat, vepruese brënda fushës. Ku lozin në shpijem? Që u se kisha idem... Jo, luajnë, lidhen njerë një avë dhe luajnë. Me që përflasim për sportet dhe për basketbolin, je me Trumpin apo me Kamalën? Për sportin. Për sportin. Gjithmonë të sportin. Më futen si kleto, va. Se? Se s'njërë. Po të zhje me Bleonu nuk tani, në që se në thejmë që nuk jam me Trumpin. Tu, Bleona është me Trumpin, vërdo. Bleona është me Trumpin, arruam farë. Besha ka, unë përgjësi jam me gjithë dhe me asnjë. Unë jam për njëri unë që je shtetit, a i që ka strategjit më të qartë, edhe që... Diplomaci po bën, po. Po, diplomate janë atë shkollë kanë mbaruar. Neda, më falë, konkretisht, sa të ndryshon dhe jetë aty personalisht në qofë se fiton dhe Trumpi ose Kamala? Qa diferencë do bënde një jetë? Pra ne po them, pra, që më kushton mua të them që jam me të gjithë. Duaj së më intereson farë. Asgjë, po, shiko. Tani ka një follow-up question? Pra mund të... Shiko, mund të... Po ku në Shqipëri, me këje? Po për Fredi Bellerin që tha, do e që dorë si eurodeputet dhe do rikandidoj për bashkinë i marës, që me ndonë? Si të bëndë ndiesh, si të bëndë ty të ndiesh, kjo veprimi Fredit, që si ndikon dhe ty? Qëfa ndiesish? Nga folë, për lidhjen të në shpirtërën. Po më thej që kam ndryshuar, më Albano. Më thej që do të trajtoj si mbretresh. Po këto pjete si bëjuni. Këto pjete provokusa. Këto pjete si bëjuni. Po të përgjigjet a i, asë rrëdhe jemi në rejtu. Jo, po pjete, ti e intervistuar në të rrëdhe. Shiko, unë jam për Shqiprin, edhe dua çdo shqiptar që ka kontribut në troje shqiptare dhe në vende shqiptare. Të keqen si ke folur. Kjo do një durdrokitje këtu. Ta mbyll Albano. Kjo do himnin e flamurit. Jo, kemi probleme këtë emisionin, nga që xhirojmë dhun satelit dhe nuk ka kush duart roket. Po futëm duart roketet dhe kuptojnë që i fuzim në montazh. Po pse se nuk e kuptojnë në emisione të tjera? Jo, nuk e kuptojnë. Kemi paktën tjetër aty. Njerëzit vazhdojnë mendojnë që në këngë magjike dhe në festival njerëzit duart rokasin vërtet. Kam qenë disa herë, kam parë live, janë gjithë kështu. Kur mbaron. Dëgjoj.
Në rast se nuk e di, thjesht ta dish. Çfarë është? Ai filloi. Në zonë, në ndori i fest i ofertave, më falni, fillon tani. Kap mundësitë më dha Eneda shpejt dhe përfiton çmime fantastike. Nga data 1 deri në 11 nëntor. Lavatrice Elektra 6 kg klas A3 plus për vetëm 199 lek. 200 lek pa 1 lek, domethënë, të vjetra. Kondicioner inverter TCL klasa A3 plus për vetëm 26 për 270 lek pa 100 lek. Të vjetra. Frigorifer me ajër Elektra kombinat për vetëm 300 lek, se është 2999, 300 lek vjetra. Smart TV Samsung 43 polç. UHD, Ultra HD do me thëmë, për vetëm 320.000 lek pa 100 lek, 300.000 këshu. Këto dhe shumë produkte të tjera me të shmime të pak krasushme. E di pse bëjit mund të reklamë në Ozon mes servisës, sepse Ozon janë vërtet kompania më mirë për elektroshtëpiake, si që është, e trajtojnë klientin si kur kanë të familjes së tyre. Ozon mund ta gjeni në disa pika fizike në Tiranë, për shembull tek mbi kalimi Ozon në Astir, në tregun elektrik në Xhomlik, pranë tregut Medreses, si dhe online. Mund të hapni këto faqet online, shkruani www.ozon.al, dorësisni dhe ju vjen direkt në shtëpi, nuk e kuptoj domethënë. Ozon Electronics. Jetoni më mirë duke kursyer. Dhe sapo shikon filmin të Ozoni, për shembull, do të flesh gjumë, po pa pritur të dhëm pak dhëmballa ose diçka, pa pi një Maxi Jezik dhe ti këtë dhimja me njerë, falenderojmë Maxi Jezik, falenderojmë Zeni 3D dhe falenderojmë Gjika Events. E pe finalin e fermës ti? Jo. Me qofë se nuk e ke parë, nuk e ke idenë që a ke umbur. Ishte një super sken me tym, me fishekzjare, me gjira, me loj, loj, ndryqim, me gjira. Gjika Events janë të jash zakonqëm. Bënë skenën për finalin e fermës, aty gjyë. E bërën për një dit nga zero nga iqë, janë të jash zakonqëm. Me qofë se doni të organizoni evente, festa, ditlindje, party, kompani, gjira, ku t'i gjuhun. Gjika Events, kaq, e vetë me gjithë duhet dini. Gjika Events. Kalojmë pak reklama dhe rikthehemi me Bleonën. Me ne. Më ngeli mendja te asistenti e Bleonës. Publicitet. Jemi rikthyer në satelitin Albania numero 1. Vërteta? Po, jemi rikthyer me Eneda Tarifën. Eneda, më thuaj një këngë që të vjeni natë që nuk e ke bërë ti dhe që vërtet mendon që po të ishte kënga jote ti do këndoj më mirë se ka kënduar i Zoti ose e Zonja. Ka shumë këngë të tilla. Na thuaj një. Ku di un? Zoti ma. Zoti ma. Ka shumë. Po na thuaj, ku di ti? Stani Bleona që redi do të dalim më mirë te ty se ti ke një burr të paktën. Bleona kur më vjen burri nga Stani pa burr. Ka shumë këngë, ka shumë këngë që do doja ti ngdoja, këngët e Ardi Xhebres për shembull. I kam shumë qejf, do doja ti provoja ti këndoja ndryshe ose ti sjell ndryshe se shikoj si këngëtar i parë nuk bëhet. Do me thënë, të mësohet jo, po të veshë me atë këngëtare. Sigurisht me ndonë që mund të bësh më mirë se që ka bërë i Zoti ose Zonja, si këngë. E pra thaj, më mirë se arditi e përnë. Jo, jo. Iku, e dojgjë e këngë magjike. Jo, jo, jo. E kroposi këngë magjike. Nuk po them, do t'i këndoje më mirë se arditi. Po them që do kisha qef t'i këndoja, sepse janë këngë shumë të bugura dhe... Putane malkuar, nuk kemë ndjenja fare, vete në dhe zemrën, e sheto më katar. Arditi ka këngë të mira shumë, vërtet. Arditi ka këngë shumë të mira. Po, tjetër? Po, tjetër. Këto këngët e vjetra, më pëlqejnë kam një... Kam një... Vashe ka qënë zëj madhë. Do t'i këndojnë ndryshe, jo. Në base jo më mirë. Shiko, nuk është që unë mendoj që unë jam këngëtare shumë i mirë, pa tjetër. Me brash. Bollë me motin. Por, se cili ka këngët e veta, dhe pse duhet këndojmë këngët e... Pse na fute në këto gjëra, që se marrë vesh tani. Unë të mendoj. Është pyetje, thuaj, I take the fifth. Refuzoj përgjigjen, dhe gjë vllaj. Ka talente muzika shqiptare, këngëtare ose këngëtare të rinj, të mirë? Ka shumë. Ka shumë. Na thuaj në një. Ka shumë prurje. Ja, është një brez tani që unë i kam parë dhe... është një brez. Thashtë e kështë emrin brez. Jo, Arsi Bako, Kleansa Susaj, Niki Zaimi, Jet, këta t'X Factorit janë shumë të mirë. S'ke parë këta të gatë talentit akoma. Shpresoj t'i shoh. Shpresoj t'i janë shumë të mirë dhe ata. Ka të ardhë me muzika, do me thënë, nuk kemi kështu të pashpresë. Do me thënë, ka të ardhë me muzika, ka shpresë. Tu vetë muzika ka të ardhë me këtu. Vetë muzika ka të ardhë me. Se ti mund bështë të duash dhe je okej, je on. Dhe politika ka gogjata.
Shumë lek ata. Kështu si ka ardhur puna? Po, po pse si e futën ndonjë politikë sa? Njëri të merret me politikën se gjithë në spak. Ke pas oferta nga politika për këto fushatat për kështu të në votime. Për fushata, kur bëjnë kështu fushatat? Kan thënë njëherë këto partitë hajde këno me ne. Po, kush nuk ka shkuar? Mo të gjithë kemi shkuar, kemi kënduar. Jo, ne, unë Besi dhe Gerti s'kemi shkuar. Kam shkuar, kam kënduar. Patjetër, kam shkuar, kam kënduar. Po për politikë kanë thënë njëherë që të futu të kandidosh. Kanë ofertë, opinë se lëre këngën po. Hajde te partia, bëu kështu. Patjetër që më kanë bërë oferta, por kam jam munduar të qëndroj sado pak larg. Edhe pse këtu është shikë vështirë të qëndrosh larg. Kush partitë ka bërë ofertë? Ah. Amo opë si apo dëja ta. Policia. Policia. Ne si jasmë me këngë aty. Treja. Të treja kanë thënë. Të treja. E ti refuzove treja. Po. Sa lek pas ke morxhan. Dëgjoj. Pas një lajm sot që Shqipëria ishte vendi në rajon me numrin më të lartë të studentëve për IT. Ti irriton ky fakt që Akademia e Arteve është grop ndërkohë nuk vetë askush të studiojë për këngë të bën këngëtar. Kush ti jep ti këto informacione? Janë plot, auditorit janë plot. Ne që dëgjojmë për dit, që konkurojnë student për kanto, që na futën edhe në miq që aman rregulloj çik, sepse ka shumë kërkesë për kanto, për Akademinë e Artëve. Për kanto. Po. Për IT mua mbet qefi dhe mbet zemra mal, sidomos kur marr vesh që njëra nga ato themeluesit e AI-t është shqiptare, një Mira. Po e dëgjoj, po ishte Mira Kazhani. E përgënjeshtruan. Si e përgënjeshtruan? Jo, ishte. Nuk ka folur ajo. Po ishte, ka se kam bëjën për shafin. Mira Murati. Po. Kështu që nuk e shoh. Për vajzën tënde doje më shumë. Vajzën tënde do inkurajoj të bëj këngëtar, thash mam, futu në akademi se si ishte ti vetëm muzika ka të ardhme. Jo, unë nuk... Jo, prit, të ta sqaroj. Se ka një parë. Këtë unë nuk do të bëja kur, sepse unë nuk mund të detyroj vajzën time të bëja atë rrugë që kam bërë unë. Sa po përdora fjallin inkurajosh, jo të detyrosh? Jo, a inkurajim po, pa tjetër. Në qofse mendoj që ajo ka të ardhme, do të inkurajoja. Praktikisht, unë Arjan e kam futur në piano dhe ajo e ka një vegël muzikore tashmë që unë nuk e pata dot mundësinë ta kisha në dietën mia muzikore. Kështu që këtë gjën që unë nuk ja bëra dot vetes, ja mundsova. Tipike e mamave që sa bëre dot vetë për fëmijën. Por mëso pianon. Por Arja, sa vjeç është vajza? Por nuk e detyroj të bëhet muzikante ose këngëtare. Sa vjeç është vajza, më fal? Mua don vike sepse ajo ka shumë të ardhme dhe ka shumë vesh muzikor dhe i ka gjitha dënat. Por ajo do ta zgjidhë vetë çfarë do bëhet kur të rritet. Sa vjeç është? Do të bëhet IT. Vajza është 11. Me kupton 11 vjeç ajo është shkreta tash. Luan Çernin. Do mire, do re, famire, do i nxjet jeta duke studiuar. Kjo 15 vjeçë, 4 vjet me vajzë. Për para me e hapen busi shkojnë vin. A de kuva. Vjen në update. Se le vajzën bëhet këngëtar, mos bëhet nesaj. Po të bëhet më. E ke vota ti Bieri Çernit. Ti kujt i plas trapi për Çernin? Sepse unë e kam ndier mungesë shumë të madhe që nuk kam pasur një vegël muzikore në. Po çfarë do bëja sot me një piano më shumë? Do bëja këngë, do i bëja vetë këngët. S'do veja të. Me pjesë kompozimit. Këngë ndaj këtij. Nëse do kishe mundësinë të bëje këngë vetë. Nëse pra, e magjikisht. Unë do të them, nuk është që nuk arrit të krijoj tingull dhe melodi, por ti hedhësh në piano do të thotë edhe ti orkestrosh ato dhe të bësh një strukturë të mbaruar të këngës. Jo detyrimisht, jam un pianist, nuk kam vrasë një këngë në jetën time. Jam pianist, e vuj vullë. Jam pianist, s'kam vrasë njëra asnjë këngë, s'është e thënë. Dgjoj, në qoftë se magjikisht, në mënyrë magjike, do luaje pianon, do bëje këngë me tema që vërtet prekin realitetin, siç ka pasur një kohë për shkakun që bënin këto për vjeljen e grurit ose për vajzat që punonin trikotazh. Sigurisht janë shumë gjitha këngët që vetëm për dashuri për të gjithë. Në këtë kohë tani duken këto temat më sociale i bënëm si kresha. Po foli trus teori fori, çati majtë semafori, ani bani 1 milion 200 vera kallabag e thirrin 1 milion. Mos u alarmoni, mos u alarmi zgoni. Shiko, ne jemi një popull i çuditshëm. Edhe kur ja kjo këngë që po bëj unë, jo nuk e shaj. Dua të them që këngët më të mëdha janë këngët për dashurinë, patjetër. Temat sociale tani kanë filluar të lëvrohen nga këngëtarët shqiptarë, se bota i ka nisur me kohë të edukojë nëpërmjet mesazheve që jep në këngë. Po dhe kur i bëjmë ne, na thon,
Aman, doli kjo tani të na mësoj ose të na japin, si na bëjnë moral. Bëj një këngë aty dashurie sa ato i këndon Mirti. Ne jemi paragjykues të jashtëzakonshëm. E di. Edhe kur duam të bëjmë një hap më tepër, prap është dikush më i zgjuar aty që do japi. Të bën si njësh. Mendja. Po pse si u bie këtyre tipave shumë? Po e pra ndoshta s'duan dëgjuar shumë ata. Ose pse si bën skip, ti thua dëgjoj, la thjesht largo nga jeta ime se nuk dua të dëgjoj fare. Ignorant ose ignorante, çfarë do të thotë? Jo, po, s'të vjen njëri për identifikohet. Nuk të vjen njëri përballë, janë nga ato që kanë zero followers dhe nuk shqetësohem. Por ama të bezdisht. Buzqesh ndo njëherë kur i lexoj, pa tjetër. Buzqesh ndo njëherë kur i lexoj, buzqesh shumë e ne. Po kuptoj, ama kupton, kupton. Nga këto këshu e kuptoj. Nga këto buzqeshet e idhura. Pse nuk bën, për shumë konkretisht, pse nuk bën një këngë për këtë anije me mbetje kimike çashtë? Po janë këngë repista shto, mo. Se repista shmo i? Po ato se të bëj këngë për mbetjet kimike. Unë për tekstet e tyre unë. Jo, ti datë dikosh komplet një me anije. Anija me mbetje kimike. Do të vinë në Shqipëri të shkatronte kombin, po nuk e la me protesta. Doli se zanguri ta mos e sillni unë kësaj atë që nuk thuhet. Edhe pastaj reflektoi politika dhe. Doli kënga fituese e festivalit. E largoi, e largoi. Kështu, gjëra të tilla, një këngë kështu për shemb. Largou nga deti jon. Ja filloi, filloi. Largou nga deti jon, nga deti jon. Po këngë me tematik antipolitike. Do bëje për shkak një këngë kundër PS-s ose kundër PD-s, ku dëgjon? Të dyja bashkë. Ose kundër të dyjave bashkë. Po të shmë duhet mua, mua Alban, sa të duhet mua ta punë mbas kokës. Të bësh të duan, mua të shpun ka unë me ta. Ja urdra, Alban. Le të vazhdojnë me njëri tjetër në ta të pjenë parlament, në kemi me ta. Kjo e qeshura duhet ta mbajmë këtë ti. Se të qeshur të qeshur të bukur. Aman, të lutem. Ta fusim këtë dëgjova, të dëgjova edhe më përpara që e the ndryshe, nuk e the fikse. Aman, hë. Këtë që do të them unë tash. Kam dëgjuar shumë këngëtar që ankohen se nuk ka tekst shkruesa. Okej, tekst shkruesa nuk ka, po ju vet kaq të pa fjeni nuk bëni dot tet vargje. Bëjmë ose s'bëjmë. Kam bër teksa unë. Po pse ankoheni? Po ç'a keni? Po ç'ke më mua, më foli aty të tjerëve ti. Ua. Ti nuk je ndjerë ndonjëherë sikur atë kisha një tekst shkrues si ai tipi, si ai tërpin që ka pasur Elton Johni. Po më vjen keq ti nuk je informuar mjaftueshëm për mua që të kupto, të marrësh vesh, domethënë se un kam bër shumë tekste shumë të bukura. Provokacja. Po. Shumë, po shumë jepi, tjetra. Po në përgjithësi tekst shkruajtës nuk ka, nuk mbajmë, ka probleme, apo jo? I fundi që mbajmë nuk ka qenë ajmë falë që ka pasur në festival. Jorgo Papingji. Pa, tekst Jorgo Papingji. Jorgo pa tjetër, Juliana Jorganxhi. Agim Doçi. Agim Doçi. Këtë të festivali, do me thënë. Po jo, më jo, se ka dhe tjerë, që lidhje ka tekst shkrues. Oke, okay, fëj katër. Shkrues, shumë të mirë. Fëj katër. Katër, të kësaj kohë. Rozana Radi, edhe Olti Curri ka bërë goxha tekstet bukra. Po ka, plot. Po të dalë o pritë, po pritë se së të vinë ju. Na e kështë dënë këto pytje të shpia i shumë përgatitë, se në duke dhe si provim tani. Sa pojnë 2 plus 2 plus 3 plus 4. Lele, se si qërish nuk bëndë në mësikletë. Jo, më jo, s'ka problem. Në mësikletë i ma. S'ka gjëse, zë, mjaftojnë, Rozana dhe Olti janë sa për kapë. Elio, Elio si, Elio Shula, më përqen, dhe Gent Lasku, pas taj që ka shkruajtur këngën këngën time. Tani, dilem të pjotit që të përgjën. Mund të kështë njës nga kjo për shumë. Po, këthej një. Pas të vëndë ta këshu se ka bërë, dhe gjëllu. Pjotit që mos të vënë siklet fare, se kur them këshu, ndihesh se po arove në njërin e këshu. Në thuaj nga shpirti që mendon, pavarësisht meshkuja po femra, 5 këngëtarët dhe këngëtarët më kotë në historinë e Republikës. I kotë. Që janë këshu do me si pështyma, thua, po këta qa duan s'ken më vla. Po mirë, oke okay, material për këshu... E pra, e, nuk është portalet e vogla tani, që do këtë? Tani duan për portalet e më dha. Po pëse, o do zhjem unë me kolekte mi, nuk zhjem. Jo, jo, po këta është kotë më, se i këtë si, i konsiderën kolekta kotë ti. Kotë më, kotë, jo më të mire, 5 më kotë të tash, një histori. Nazar Lushi. Nga Lushnja. Êshtë i vërtet, apo është pikë? Po, si e ka? Është një tjetër pastaj, pre kjo është i vërtet kjo. Një këngëtar që këndon Senatariumi i Korçës, djemi së mor. Unë ka të tretomoj mami. Që nga nga të besit kjo nga kërë. Është hit kjo. Senatë me këto këngë është hitur besjo, që po thoni. E kam kushëri këto. Ti po qeshë se e këtë gjuar? Je, ba të këtë gjuar atë. E po qeshë se qeshë tjevë. Gjiro gjiro në qytet, e këtë gjuar? Gjiro në qytet, po. Dira Ali Dora vetë, se këtë gjuar? Jo.
Më të promovojmë talentet e reja. Më më hash, ja. Më në ka të tretë e më më. Dë më gëndosh e njërë të lutëm. Hai, një, dy, tre, katër. Senatarium i Korçës, rrethuar me gur. Mu në ka të tretomoj mami, ndihemi së humur. Kemi marrë e ne da tarifën dhe këndojmë. Mu në ka të tretomoj mami, ndihemi së humur. Po që ishtë në ka të dytë, dhe ndihet qikë më mirë, për kam i për shumë lartë e ndihet i së humur. Qa është këngë për Covid-19? Fillon edhe një klarinet aty, o tuna do të gjoni, do shkreni gaz, besoj do të bëni dhe këshu. Sigur të rrë. Ta përdojmë, ta përdojmë. Sigur të emision, se Korçës. Po, ok, dhe mund të bëjmë. Dhe gjo vlajnë. Kemi përgatitur një loj për ty. Ok. Një loj dhe si sfid. Sfid? Tani që, e, si tip sfide. Si tip sfide. Tani që existonë inteligencë artificiale, pëse nuk e shfrytëzoni për tekste? Për shumë, prit. Po. Nuk jetë pyetje. Me një kalim të shpejt, mund të kapësh sa tematika të duash. Ne, për shumë, këngën tënde, ja dham ChatGPT-s që ta përmirëson dhe tekstin, dhe i kam në bëjnë tematikën për krizën e çmimeve. Po, pra. Dhe ChatGPT-a ka bërë këngën tënde, një tekst, po që ka të bëjnë me krizën e çmimeve. Wow. Ajo këngë, me ditë në muzikë, e këtë tekstin këtu, po ka futur... Në ma mua, këndoj a kapela. A kapela. E këtë dy faqe tekst, e ka bërë ChatGPT. Hapi sy dhe me guxim shiko kuletën, kur ajo është bosh atëre s'ke çe do jetën, po mos u dorzo, ripin ti shtrëngo, një fatur, një borsh, një kredit tjetër, e kuptoj po se pranoj të vërtetën, zoti më shpëto, bëjti se vap dhe ca lek më dërgo, doja dal vetëm, nuk ka rrug tjetër, mashkulla femër, do ndryshoj emër, vetëm shpëto, kufirin kalo, ti nuk je vetëm, jo, mos kërko tjetër, jo, shtrëngo ti ripat, veç shtrëngo ti. Me shtrëngo ripin. Thuaj, thuaj. Shtrëngo ashtu pasaj që që mbaron të pasaj gjitha me lafet pista. Ti du një shtrëngo. Qa gjithi tia me fjallë pista. Shtrëngo ripin më tepër, veç shtrëngo. Shtrëngo ripin, thotë, që është? Shtrëngo ripin më tepër, pra që mos të marrë uria se janë i shmimet. Janë fjallë të pista nga këto që tua ti, thotë, e vjetë nëshme, shko. Bëj super zoom. Pritë se po vija, zoom olimpik. Zoom olimpik. Kush fjala turpi këtu nga këto që përdorur? Mase të besojmë, të besojmë. Ja, pra një këngë për hallet aktuale. Mashku ma femër, shtrëngo ripin më tepër, veç shtrëngo çmimet shiko. E, më mirë, mirë. Kush sharja këtu? Rëndësika që ishte me hallet aktuale. Pse me seriozisht dhe unë për humor e bëra, tetova bëja humor. U prek shumë, u prek shumë. E Nida. Më thuaj. Ha, kemi më apo jo? Kemi. Shumë bukur. Bëj një pyetje vetes. Vetëm kjo ka ngjerë. Kemi goxha pyetje, gjithë vllai. Gjia me si kleshme i kam përjetuar unë si fëmi, ka qenë, kjo që do të pjesë dhe ti. I këtë dëgjuar në njerë prindit pa dashi duke bërë seks. Ka qenë ato fustet e vjetrat e mverit, ja bërë një shumë ek, ek, ek. Jo, jo. Ska rastisur një? Jo, ka qenë shumë të mqefët. Jo. Dhe dhe të sabim mqefët ishte, ishte krevati, ishte trashtonë. Ke kam kaluar në njerë ato traumë, për qërë. Ka qenë ato fustet që ek, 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 ek. E përplase au në mur. Po mjaftë të tash po. Po ti sa de detaje, po mase se bënin krevatë, bënin shesh. Sinqerisht, s'ka rasti asnjëherë kështu. Jo, jo, beton, jo. Unë edhe kur u rritëm me motrën, donim që të putheshin në njëherë para nesh, për shkakun dhe jemi lutur që puthuni, puthuni. Ka qenë turpa atë. Au, come on, give us a show. Sa puthun çika ta, hiqini rrobat. Jo, jo, ti. Po të kejë mami, kejë mami, nga 30 vjeç çfarë do bëjmë kështu. O zot, ç'desha u qe do tek. Ja se mbaruam, ja se mbaruam. Dhe një të fundit. Ja edhe 5 minuta. Jo, se mos u vën në sikletë. Gjithë ato pyetjet i kam me sikletë pastaj. Po e thot një herë këtë kështu që. Sinqerisht. Ti je. Sinqerisht. E pra. Është serioze, pizza është serioze. Kur do t'i bësh komplimenta? E çepa, e çepa. Dëgjoj vllai. Po ta them nga ana ime, këtë dhe nuk është fare në asnjë letër, në asnjë gjë. Nuk ti kontrollosh po deshe. Je vërtet un kam po ta kishe par fermën, që se ke parë këtë, i kam thënë Elsa Lilës. E kam parë, kam parë pa. I kam thënë Elsa Lilës mbi 1000 herë që un mendoj kënga më e bukur e të gjitha kohrave. Në historinë e Shqipërisë është kënga jote. Të kush? Kush nga ato? Kush? Ai. Okej, ajo është. E adhuroj, është këngë absolute. Është këngë 50 vjet para kohe. Sigurisht, dhe mendoj, dhe ke kaq shumë këngë të bukura dhe kaq shumë arritje, kështu që jam ndiem i obliguar shpirtërisht dhe në emër të gjithë
shqiptarëve të të pyesat ka ndodhur ndonjëherë kur ke qenë në tualet. Është në fundi letrës higjienike dhe harxohet edhe e përdor se thua se do të dali, po të grizet edhe bëj mirë me kak pa dashje. Ka ndodhur ndonjëherë apo jo sinqerisht? Le ta lëm që ishte kënga 50 vjet para kohë, them unë. Se mbaroi një herë tamam. Edhe diku të fish dorën pas se bësh. O zot. Ja tek se. Jo, mos e zgjat me atë. Jo, po kam parë një. Jo, të thash. Ah, okay. I kam marr për para masat. I merr dy pako me vete. Shikoj njëherë çfarë ka vërdall, pastaj futëm tualet, dakor? Po kam parë një nga këto videot fani që i kishte lyer ai babai gishtat me çoko krem dhe i thot fëmijës mje pak mjep një letër higjienike. Ai i jep letrën dhe ky i ngjyhen me çoko krem të dorë. Shica video, shikoj një makëntarë më të titulluar e më të vlerësuar. Ju me ndoni të gjithë të dasë si kuës që kjo në piano e gjithë kohës me kompozitor, me tekstuarës në sita bëjmë sita përmi se vokalica i shikon video që një baba lyë në gishta me çoko krem dhe terrorizon fëmijën. Mirë, njeri u gjenë në zdo dhe mënyre për të frimzores. Me ndoni dhe ju, Gerdi dhe Besin, thoi si unë që ishe një kënaqësia absolute që ta këshime në edhe nësot oftuar. Normalisht që po. Pashe do thoshe për të pytin e fundë. Jo, sinqerisht, me ndoni, Eneda ishe një kënaqësi absolute. Faleminderit Eneda. Për mua jo dhe aq, po. Jo, për ne ishte. Ne këtë punë kemi të marrim njerëz dhe t'i vëmë siklet. Seriozisht, pa tjetër. Edhe unë e mora parasysh këtë, prandaj mbas disa mesajëve kërcënuse dhe telefonatave të Albanos. Shantazhe në të tash. Se kanë marrë dhe këta, gjithë nga Didi, në i gjë këshu e kanë përfituar. Marrë një shëmbull. Shëmbull i keqë, për të ndjekur. Didi po të jeton në Shqipëri, do ishte të ndjej i kërcenuar nga unë. Të betojmë, bro. Në të kejtë nësa do e publizorë. E marrë me mëndë. Për te i të gjithave, unë erdha me shumë kënaqësi, sepse për gjitha kam respekt për ty si aktor, jo si njeri, po si aktor. Jo si prezantus. Jo si njeri, thamu, si aktor, jo si njeri, si aktor. Nuk e që akoma. Ska problem. Por, mendoj që jam e pjekur mjaftushëm që të të shpiqem të një dhe të... Mos u largoni nga ekrani se në bas 2024 fillon emisioni Vin Marshës, emisioni sportiv, që është emisioni mi mirë sportiv në univers. Dhe natën e mirë. Natën. Kaq. Faleminderit. Po para se ta mbyllim, kaloj njërë nga Life Coach i unë që po na pret, çfarë u bën? O Life Coach. Për çfarë do flasim sot? Në ditët e sotme, njerëzit kanë filluar të kujdesen më shumë për trupin e tyre. Po, e vërtetës. Palestrat po popullohen çdo ditë më shumë. Dhe dia për të patur një trup të shëndetshëm po rritet ditë ditës. Po, e vërtet. Mjeshtrat e mëvend të historisë kanë thënë. Kush? Trupi është një tempull. Prandaj kujdesu për të. Ilirmeta. Po dëgjoni këtu. Trupi mund të jetë vërtet një tempull. Por a keni parë ndonjë tempull të qëndrojë gjithmonë në këmbë? Po pse? Edhe tempulli më i fortë një ditë do shëmbet. Atëherë pse të anxhosh ti orë të tëra, lek, ditë, javë, muaj, vite, duke mirëmbajtur një tempull që herët a vonë do rënohet? Ku do të dalë? Çfarë logjike është? Në vend që të derdhësh dijes në palestër, rrinë hatur valla. Po jo, çfarë? Do të të dukesh më shumë si një rënoi sesa një tempull, po mos haro. Edhe rënojat vizitohen më shumë nga turistët. Edhe në rënoja ka plot njerëz që bëjnë foto dhe i quajnë të bukura. Pra, mos u lodh kot. Theu në rënoj. Bëj gjën e duhur. Ha, pi, rri. Sa vjen më mirë bën këshilla aty. Ky ka për veten e tij këto më duhet.